إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فقال الله سبحانه وتعالى حاكيا ما قاله نوح لقومه: قلت استغفروا ربهم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث رواه البخاري عن شداد بن أوس بن ثابت رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال سيد الاستغفار أن يقول العبد: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. فثم قال: من قالها من النهار موقنا بها فمات من يومه قبل أن يمسيها فهو من أهل الجنة، ومن قالها من الليل موقنا بها وهو موقن بها فمات قبل أن يصبح فهو من أهل الجنة. الله مظلوم نقضون قرآن دوك تقول نوح عليه الصلاة والسلام في قامير الله تقضون فضو بذات يقضون: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. قضون بني إستغفار زوتيتيو لبني فالي زوتيتيو كرطاني زوتيتيو والله ميو ميان فال جنوهد إنه كان غفارا. فالبرتيت عاي يفعل كريت جنوهد ميان جنوهد ربا يرسل السماء عليكم مدرارا. أنا سابين بيتكون أتركم يعمشو تشيلن مشو موي مشو مشي ويمددكم بأموال وبنين. فأذا يياب يوفا أصني أذا يياب مي أذا يياب يم ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. أذا يبن يوفا بارشا يبن يوفا بارشا أذا يبن يوفا دمين يبن يوفا دمين. محمد صلى الله عليه وآله وسلم ضمن حديث في الترسمتان بخاري قال شداد بن أوس بن ثابت شوف في بيغمير عليه الصلاة والسلام ساعي قطان سيد الاستغفار أن يقول العبد قطان زدنية استغفار ما يمير فر ما يمير يبي فاري الله سبحانه وتعالى أشمطان: اللهم أنت ربي والله تيا ربي تيا زوتي خلقتني وانا عبدك تي ممكن فيو اذن يوم روبرت تي ممكن فيو اون يوم روبرت وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اظن اذا هنا كم يبون باي عسى كومونسي رنتيني تشدا بون تو اذا بيسس تشدا بون تو أعوذ بك من شر ما صنعت. تتي خفين برويتا تتي سرهونا في شير تكون في بابونا ذات أبوء لك بنعمتك علي إبراني دي ميتت ميرا توا سمو ميكبان أبي ميكبان وأبوء بذنبي أبي إبراني جناه تم. فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. ما فرانداي فالمامو وزوتيان ف
فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. سسكو كوشي فاجنا فرشتيا. نكو كوش شي فاجنا فرشتيا. قضى محمد صلى الله عليه وسلم في الحديث قضى كوش يفجد في عالم. ديتا بارا أكشون. ديتا بارا سنانتون أكشون. إلا بسون. Kosh ditë të tëllë që do t'jo që i thëtët. Edhe dhe që atë ditë parën se me roka për shumë i thëtë, ka me hitë në mëmë. E kush i thëtë që të fjallë, në mëmëja, në për shumë. Duke, ka një bindu në që të fjallë që i ka thëmë. Edhe dhe, parën se me thëmë sabahu, ka me hitë në gjennet. Ka me hitë në gjennet. Se kjo? Se Allahu Subhanu wa Ta'ala i ka urnurë të vetë, i ka urnurëm të vetë mi kërku fali atina. Se veç aje është që falë. Se veç Allahu është që falë. Muhammedi sallallahu aleyhi wa aleyhi wa sallam në kam su neve me falë, mi kërku fali Allahot. Ka thonë, inni la astagfirullaha wa atubu i lehi fi njëmin, mi e ka thonë, sëbëjnë mërë, mërë okra mi e të mësa. Ka thonë, une, ka thonë. Brenda ditës, i kërkoj fali Allahut, edhe bëj tybe taj, këndonë atë Allahut, brenda ditës 100 herë. Bile ka thonë sahabët e këna në gjejë, brenda një neje, një me gjrizi me Muhammed sasëm, dhe në 70 dhe ka thonë, estakurullah, estakurullah, estakurullah. Allah, fani, gjunohet, fani ka bëhadet e mija që i bëjë, fani të qia që i bëjë me. Krejt me i gamert dhe Allahut, krejt me i gamert dhe Allahut, jënë bashkumë në 4 sene, katër sene krejt pejgamberit Allahut i kanë thonë. Edhe këtë pejgamberit Allahut, pej Ademit, të Nuhit, të Ibrahimit, të Musa, të Isa, të Muhammed s.a.s. këtë pejgamberit Allahut në katër sene e bashku. E para e që e përmeni hoxha më herët, mi boj badet veç Allahut. Këtë pina tjetër për veshtina. Këtë pejgamberit Allahut që tojnë honu bashku. E dyta, me ngu pejgamberin Allahut, mi boj badet. Me ngu, me mjubim për nga mërë të Allah, që a në thëtë se, a i në thëtë që a në thëtë Allah. E qëtë mjë boj për dhe të Allahën, që a që është në mësën për nga mërë i tina. E treta, mjutut të Allahën. E treta, me pas të akvalak. Mjutut zëtë i thënë. Të i bo punë të mira, e të i lërru për i punë të qia. Se të akvalak e është, në murë, si që këmë murë i gjamis, që ty të mbronë për i shijut, e pe i borës, e pe i tëftët, e pe i erës, qështu, ti do të me koni muri, me steja dhe dënimit Allahot. Edhe dënimit Allahot. Për qa po kësë zetë, qa po kësë zetë është pe i punëve tu atë njëna, semës me po punë që nga ka urmu Allahot, ka mund dalu pe i punëve që nga ka ndalu Allahot subhanu të arë. Qështu do të me pasi të ngesë me steje edhe dënimit Allahot. Edhe ka të ta, që në bashku këtë i nga me Allahot në të masore. Mi baj me dhe dhe mi u bindë për nga mërët Allahot, edhe veç ato me nguvë, masnej, me të pasri nga Allahot, edhe këtë të thamë me bëhë istifar, me tërku falje për Allahot. Me tërku falje për Allahot për gjënohet që i bënë për robit. E këtë hadith, fillim për nga mërës fasëllën, masnej, ajetin që e redhu, Allahot së nga tala ka dhëmë për nuhin a.s. që i ka thamë për bëllit për të thamë. Këtë të stërë për robë, lutin istighfar Zotit ju, kërkoni falje për Zotit ju, thot ai fal shumë. E nëse ju i falni, kërkoni istighfar, ka thonë Allahu ju ka kam ju qu, shi. Masi ju pëndoni të Allahu ju qënë ju ka shi. Edhe ju jam pasuni, edhe ju jam djem, ju jam djem, edhe ju jam bashë, edhe ju jam njëmej dhe uj. Këtë këto, shka ka thonë njëherë të ka orë njëri, jam anë pu, ka nërë disa njësë. Jënë anku të Hasan në Basri. Njani ju ka anku, ka banë s'ko pjenë shi, ka banë bërë një si farë, ka banë, duke më bazon që të një. E tjetëri ka banë, s'ko kam pasuni, ka banë bërë një si farë të Allah. Tjetëri ka banë, s'ko kam fmi, ka banë bërë një si farë të Allah. Tjetëri ka banë, s'ko kam bereqet, pasuni të në sene, ka banë bërë një si farë të Allah. Këti si farit nëse këtejmë të Allah s.w.t. Allahu neve në i qënë të mira. Allahu në i qënë të mira nëse na i bindemi Allahu s.w.t. Masrejna në hadith, të në fillim hadithet, i anësër të në këtanë, Allahume entë Rabbi, la ilaha entë. O Allah, Allah, ti je zoti jam. Ti je
زوتي يعني خلقتني وانا عبدك. تي موم كتريو تي موم كياراتيس تي موم كبا باقان كورجا باقان كورجا مكبا مكتريو وعلى الله اذا قل يم روبرت روبرت اذا قل شاسا فمونسي شاسا فمونسي كم يكون بايت بردينيس شاقنبان اذا بيسر شاقنبان سمسلمان ين بوران اذا موين بيسر بيسر يون شاكيان الله اشت مي بوي بادت دي شاقنبان اذا نسمي بوي بادت تركون تيتا برميس الله e premtimin që na ka dhënë Eva Allahu për kësaj, është se nëse na e bëjmë ibadet veç Allahun, e zbojmë ibadet dikujt tjetër, e na shtim xhenet. Me na shtim xhenet. Kjo premtimi Allahu. Allahu nuk e them premtimin. E na do të në mojë pjesën tonë. Pjesa jonë është, mos mi bëjmë ibadet për kujt tjetër përveç Allahu. E Allahu asë se nuk e them premtimin, që nuk i shtim xhenet, ata që nuk i bëjnë shirk Allahu desin, duke bëjmë ibadet veç Allahu subhanahu wa ta'ala. أعوذ بك من شر ما صنعت. سرغونا تتي تتي شوي مروي في جنوب المية إلى بين شيا وشوني هم بون. سيتسلي بينيما بون جنوب. سيتسلي بينيما بون جنوب. محمد صلى الله عليه وسلم قال كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. قال كريت بيت آدم بون جنوب هذا كلام كريت. E ma të mirë të atyre që bojnë të minë është që pëndohën, bëjnë të Allah, bojnë tybet. Bojnë tybet të Allahu, pëndohën të Allahu subhanët ala ma zhënë a që e bojnë. Bire, Muhammedi sallallahu alaihi wa sallam, hadith vërtet, ka thonë, mos me pasfon ju që zbëni gjënohën, me pasfon që nuk bëni gjënohën. Allahu këshon e këshqun, ju këshjet juve, edhe e këshpru një popull tjetër, që bojnë gjënohën, Masaj pëndohën të Allah, kërkojnë falje të Allahu, edhe Allah jatë falje të jenë gjënohën. Allah në imë në kato për me bojnë gjënohën, në bojnë gjënohën. Gjërë po kur bojnë gjënohën, do të mjë këthy Zotit tonë. Mjë këthy Zotit tonë, edhe më pëndu të Zotit jonë, posa qërështë. Posa qërështë, kur të dina që mosha në ka arë. Njeri kur të dinë, e ka kalu 50, e ka kalu 60, e ka kalu 70, do të më bo batit e Zotit rekë, me shtu i badet. Me shtu punë të mira, me shtu i se i farë sa ma shumë, edhe që zdi e të në e mërë Allah shpirë dhe ma përpara. Ato nuk di e të një porobi, i sheshaja, edhe do të më bëhë pati e ma përpara sa ma me dojë para Zotit dhe. Me dojë para Zotit dhe, më përgati, më përgati. Si kur ki me shumë më të zatet me ditën, që është me pozit, zatet është, veç është mirë, veç është mirë, din që a kime të volë, përgatitesh, për shtu kërdesh para Zotit dhe, do të më bëhati. E pranoj, se ti më këllon më një meka, më këllon të mira, më këllon maspari imanin ty, besimin ty, masnej, më këllon shnetën, më këllon pasonim, më këllon të natë mirat, o a buhë të këmë, dhe e pranoj gjënohin që e të të vëllin, të e në kërën e të në uve, rëndaj, falë ma mu, se kur nuk i falë gjënohat për është të e një hem, Aliu rabi Allahu an, gjoni një qësë pejgamir, alai salatu salam, ka hyp në dere. Edhe, kër ka hyp në dere, ka bat në anë që i bëhet, që i bat kër hypsh, mjetë të ultimit. Edhe në fëndë, në duasës, për i në mullet, për i dhënu bërë e kërët. Ska kur që i fa gjënatë, për është e edhe ka kish. E ka thonë, se po kish? Ka thonë, e kom pa për i nga njërë sa, të e bat një në punë edhe ka kish. Edhe kom vetë i nga njërë sa, se po kish? Ka thonë, se Allahu, Allahu, kish, Kër robi i vetë dhëtë, o Allah, kush nuk i falë gjënohën për veçtejnë? Allah gëzohet, ka thëtë robi jam për din, që veç unë i falë gjënohën. Kërë kush tjetër përveç Allahot? E dhe kesh Allah së në tanë dhe gëzohet me robin e vetë. Gëzohet me robin e vetë. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammedin, wa ala alihi wa sahbihi. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم. فنتي حديثي فنتي حديثي كوني فرقزم كون ميجدا فراتاتي فنش توفيار فاكتا فاكتا ان توفيار نسي تو برزدت من جس ان هوميا الله تقرن تو بجمع فاكتا نسي تو توفيار يلا بسان
Thellë zemë me shto fjallë, a thonë nëse i thot ditën, e te e kësa që para akshame, ki me shumë gjëndë. E nëse i thot në akshame, e te e kësa të natë, para sabahit, ki me shumë gjëndë. Ki me shumë gjëndë, nëse ti, i thot shto fjallë, fjallë pakta, në posë e vopin e kanë të matë. Fjallë të janë të pakta, shërpimin e kanë të matë dhe Allah së kantare, e neve shka amet, neve në amet tash, mi mësu këto fjallë, mi thonë, jenë detë më mësu. Kur s'ka mësi e merat librin e vogël Muroja Muslimanit, edhe për të dhëtë, në gjese më romje, e lezëm, dhe e lisa të mësën. Dhe e lisa të mësën, këtë fjallë pakta, i mësën, i praktikën, edhe shërpimi është i matë, ka Allahu, subhanahu, subhanahu wa ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وانصر من نصر دينه وانصر الإسلام ومن خذل الإسلام والمسلمين اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك الموحدين وأقم الصلاة.